kompania jonë punon në fushën e konstruksioneve të çelikut. Vazhdimisht kemi majtë kontakt me zyrën e punësimit të qytetit Durrësit. Ne kemi nevoj për dy inxhinier mekanik. Pagrat për këto profesione shkojnë për inxhinierët mekanik. Fillojnë nga 500.000 lekë të vjetra dhe në 1 milion lekë vjetra. Elektromekanik duhet një person nga 300.000 lekë deri në 600.000 lekë. Ne na nevojiten dy kazankovaç. Nga 300.000 lekë deri në 600.000 lekë kemi hap vet kurs, kemi organizu vet me forcat e ndërmarrjes, kemi marrë edhe dy pedagog të jashtëm, dy mësues me eksperiencë. Pjesa më e madhe të gjithë të djemë që janë këtu janë me profesion saldator, montator dhe karpentier.